Jetojnë në një bot ndryshe nga e zakonshmja, në një bot ku zëri nuk dëgjohet. Këta janë fëmijë të cilëve natyra e ka privuar nga shkisa e dëgjimit dhe të folurit. Sot instituti i tyre feston 35 vjetorin e krijimit të kësaj shkolle të veçantë. Me këtë rast merr pjesë edhe zonja Libra Medani, e cila ka përshëndetur këtë institucion të vetëm në Shqipëri, që mundohet të shkolloj dhe të integroj edhe këta fëmijë në shoqëri si gjithë të tjerët. 35 vjetori i formimit të kësaj shkolle përkon edhe me përurimin e një kabineti parashkollor. Sipas nën drejtoreshës, fëmijët që mësojnë në këtë institut janë të moshave nga 6 deri në 15 vjeç, këtu punohet me metoda speciale. Janë vetë këta nxënës ku përveç mësimit të leximit dhe të gjuhës, ushtrojnë edhe specialitete të tjera, rroba qepësisë, drukhtar edhe këpucë punues. Këto janë veprat të tyre. Ky institut është hapur në vitin 63 me 22 nxënës dhe që nga ky vit deri në vitin 1998, ai ka nxjerr 832 nxënës nga gjithë Shqipëria. Dëshira e stafit të kësaj shkolle mbetet që ky kabinet i hapur sot të pasohet edhe me të tjerë.